edhe një pranim të qëtë ditëshëm. Vucic është totalisht i humbur. Se thakë kështu, po kështu e nënkuptoj. Presidenti i sërbis Aleksandr Vucic po paracitet gjithnjë e më shumë në përmedja nëndërkomtare duke dashur të ndreqë paksat imajjin e ti të rënuar pas agresionit të kryer ndaj Kosovës më 24 qtator. Por hesapet sështë se po i dalin mirë pasi dështojë në CNN për balë gazetares Kristian Amampor, ajë dështojë edhe në Sky News. E ju shikusë të dashur, shpërndajni sa më shumë këtë video në profilet tuaja, në mënyrë që sa më shumë njerës të mësojnë për këto dështimet të vazhdushme të buqicit. Pra, si që thamë, në intervjistën e fundit për Sky News, presidenti sërbis Gati sa nuk qau. Dhe duke folur ashtu nga dale, trishtu i pështilte edhe fjallet të në gjuhën angleze. Me të njësur intervista, vëqi që i akuzoj botën se ishte si përfaqësore. Vëqi i thellë, bota si përfaqësore. Mere një me mendë. Unë besoj që na duhet të shkojmë të rënjët e problemit dhe askush nuk dëshiron të abëj këtë gjë, por e kuptoj që asjen tuaj, është gjithë e letë të kritikosh dikë dhe është gjithë e letë të etiketosh dikë sepse nuk keni s'po flasë për ju, e drejtojt gazetarit në të rast, por për krejt botën që ka një farqasje si përfaqësore. Nuk është ashtu dhe askush s'po do të diskutojmë qështit e vërteta. Kështu tha Vucici, pra si pas ti, problemi është bota, sështë Serbia. Me gjitha të në piesën vijuese të interviste e kemi edhe një pranim të quditëshëm nga presidenti sërbë. E kishtë e punën keq Boda tashmë ishte bërë me Kosovën. Ai se tha kështu, po kështu e nënkuptoj. Është gjithnjë e lehtë ta thuash këtë gjë, ta fajsosh Serbin. Dhe sepse kush do të besojë diçka të kundërt? Gati askush. Kto janë fjalët tjera të ti. Pra kush do të besojë Serbisë? Gati askush. E keni presidentin e Serbisë që po thotë se Serbia është në pozicionin që nuk do të besohet nga askush. Këtu gazetari i ndërhyn dhe i thot, po ju e mohoni, do me thënë që Serbia është e përfshirë, dërsa Vucici përgjigjet vetëm duke tundur kokën në shenjë pohimi, por pa i dalë zëri. Vetëm o pas a i kalonë në propagandën e ti që e distancon vetën nga ajo që kështë ndodhur. E gazetari, për kunder butësis filestare të remet të Vucicit, si a falë da I thot, pra derisa Vucicë po përhap të propagandë duke thënë se s'mund t'i qua është terroristë, terorist, terroristët e Bajnskës, a i thot pra se po i duke që po i arsueton veprimet e tyre kriminale. Vucicës kishte që ka thoshte, tha se i vjen keshë për policinë, se aksionin Bajnskës nuk tolerohet dhe nuk lejohet, por më pas tha se serbet po vuanin shumë në Kosovë. Ndërko, kur vëqicit e erdhe i radha të fliste për a dojqicin, a i si a e mërën fare. Por u shprej se njëri pre atyre që ishin daluar, kishte thënë se armët i këshin blirë nga Serbia, Kroacia e Bosnia. E kur gazetari përmendi i radoj si zën faj, tha, po, a është, për të e kësha fjallën. Kur u pyet më direkt për të, a i tha se nuk mund të thoshte se radoj e kishte shokë, por se e kishtë ali atë në ngushtë. Vëqiqi e pranoj se Radojqiqi ishte akuzuar për një vej për të rëndë kriminale, por kur gazetari e pyte se a do t'ja dorzon të autoriteteve kosovare, a ju përgjegj, a shaka, për bën shaka, a për qka? Vëqiqi është totalisht i humbur, duke totalisht i humbur dhe posilët si totalisht i humbur. Shikojni këtë surat që e bën për t'a kuptuar që punën se ka kurqysh. Intervista a fundit e ti nga tregoji edhe më mirë një gjithë të tilë.